Ej, po pak pak më kadal, to. Unë e kam një shok. Më pëlqen kur e bën të tillë. Unë e kam një shok që kom pru gjatë verës, edhe fjolla koja nonën që e thum na, kur ja kom shpjegu ajo u tmerru. U tmerru, tha, qysh e përdorni këtë fjalë? Këtë e përdorën. Edhe pena përdoret në çdo fjalë. Unë e kom kuptu që është klloshara, din, pena i bjen sikur klloshara, mo e formi kështu, a din, bukfalisht. Po. Edhe është një fjalë, pyetën me atë frëngjisht që e din, krejt e përdormi edhe pse e ka definicionin, se koja nonën e ka definicionin e amë. Ose që kjo dhe këta kaco. Krejt e përdormi shpi. S'do të thotë që është me individin, totalisht që për këtë individit. Ore, unë kam shokë kosovar që shajnë nanën njëri tjetrit. Qato unë s'deshta, s'deshta mu siguru mas fare. Po dhe Nuk është është njëjtë. Po, po, e shkurti, po, beton, Unë s'gëzoj me shokë në zësit Facebook. Fizik jam e çka po krahason. Bro, Ai, ai është Çka po krahason? Oj, e pse pingon tjetër, mos po më bën, kur po.